Sot ka ditëlindjen mami, e postova dhe në Instagram. Jackie join a curse it. Have your cake and eat it. Baby, it's your birthday. Dhe disa nga ju më pyetët për tatuazhet e mamit që t'jua tregoj. Dhe do ja tregoj tani se i kemi vendosur te një nga dhuratat e mamit. Kjo është një nga dhuratat që i bëm mamit. Kjo është një nga tatuazhet që ka mami. Dhe kur e hap, këto janë disa nga këngët e preferuara të mamit. Kjo është një përmbledhje e vogël të personalitetit të saj dhe disa nga fotot. Dhe kjo faqja është vetëm për tatuazhet e saj. Tatuazhi im i preferuar që ka mami është ky këtu. Janë katër dallëndyshe që simbolizon ne katër fëmijët. Këtë e ka te supi, që është shumë shumë cute. Një nga tatuazhet e saj të vjetra që ka. Ja ku jemi përsëri në të katërt. Kjo jam unë. Dhe këto dyja janë për muzikën, se mami e ka shumë shumë qef muzikën. Këtu pastaj kemi bërë një fjalë kryq që do e plotësojmë më vonë. Thank you, horoskopi i mamit. Kjo na u prish pak pa dashje tani, po s'ka gjë se kemi dhe një kopje tjetër në shtëpi. Dhe disa nga highlightsat e saj që ka udhëtuar këtë vit.